Unë shpresoj tash, unë shpresoj ke ky kryeministri që i muri votat në të bëj për popullin. Ja di për faleminderit se jetojmë në bashkinë e Kamzës, gjeti kandidat mirë, e ka rregulluar Kamzën, e ka bërë për gjithë. Do nuk s'kel kom më mbat me vlla, knaqesh. Por e ma mirë se këtu e ka bërë. Po, na e gjeti vonat kandidat, atë Rakipin, Rakipi është. Rakip Suli, Përse ka venin atje, ai duhet këtu. Kryetar bashkie në Tiranë, ha? Jo, kryetar bashkie, po të jetë më i madh më vlla, se i ka madh se Edi Rama. Na ka bërë shumë mirë atij populli atje, e na më rregull. Mirë? Tash e urojmë shëndet ju, Do ikësh ti? Edhe miru takofshim, s'kam çfarë të them. Kena i pyetje Po jo, ti? i the ti tu, e të them unë temën time tani. Po. Tema ime është kjo tani. Ha. Po. Tema jote? Po të ngjoj, ha? Po. Kush ka vjedhur më shumë, PD apo Rama? Ore, është si ta them unë, Kush nuk ka vjedhur mund. më shumë, Rama apo Një mot, pa përshpeja. Të dy? Të dy? Jo, ore. Një mot janë. Po, socialistët janë pak më të bardhë. Ha? Janë pak më të bardhë. Këta janë jo specialista, specialista.